pleasure to be here. Është kënaqësi për mua të jem këtu. Ju faleminderit shumë. Do t'ua dërgojmë një kopje të përkthyer të bisedës së mëhershme që pata me Artinën. Dhe do të kuptoni se çfarë folim. Kryesisht folim për edicionin e 10 të DoKu Festit. Ju do të bashkoheni këtij edicioni. Çfarë duhet të presin audiencat nga fjalimi juaj? Unë do të flas për diçka që është ndoshta gjëja më e rëndësishme për ne. Ne gjithashtu kemi të bëjmë me realitetin dhe kjo është lidhjet. Lidhjet njerëzore dhe lidhjet gjysmën njerëzore janë të rëndësishme për ne në nivelin lokal dhe të komunitetit, gjithashtu edhe për biznes. Mendoj që do të flas edhe për teknologjinë. Ju keni specializuar në fushat të ndryshme, por ju jeni ekspert i komunikimeve. Si ka shkuar udhëtimi juaj personal në fushën e komunikimit? Unë kam studiuar komunikimin për 20 vjet, sepse komunikimi natyrisht përfshin jo vetëm të folur dhe të shkruarit, por është një medium vizual ose pamor dhe çdo gjë që vjen me të. Në ambrellën e përgjithshme të komunikimit publik dhe të dizajneve të ndryshme, këto janë fusha që janë të mastermendjes. Por, pasi teknologjia ndryshon edhe kushtet e tregut, po ndryshojnë dhe shkojnë herë një drejtim, herë një tjetrin, dhe unë jam përgatitur profesionalisht. Katër herë për 20 vjetë, në përgjithësi, kemi kuptuar komunikimin dhe është një fushë shumë e gjerë. A është shembulli e juaj diçka që duhet të përcillet dhe të zhvillohet në profesionet tona, posaçërisht me zhvillimin e teknologjive? Nuk jam i sigurt nëse kjo mund të ketë ndonjë ndikim të madh, por ndoshta duke shikuar këtë në mënyrë më të gjerë, nuk mendoj se do të jemi në gjendje të ndihmojmë aq shumë. Ajo që ka qenë norma dhe e njohur për shumë vjetë, natyrisht ka ndryshuar me kohë, posaçërisht tani me teknologjinë,